Tash po vazhdojmë pra tek pjesa poligonit, po fillimisht me marrë mjetet mbrojtëse. Po. Këtu qëllimi i kësaj pjese, duhet me përmend edhe për gjithë shikuesit të cilët na ndjekin, është që gjithë ky lloj zgjerimi këtu bëhet në prezencë të instruktorëve të poligonit, pra gjithmonë jemi nën kontroll të tyre, por ideja kryesore e këtij zgjerimi është që thashë më parë kur përmendëm gjatë intervistës armën e parë që e marrët nga Isikile, nga një krasniqe, gjithë ajo 5 parë që me përjetu tamam edhe në ditë sotit atë është ajo ndjenja e parë e njëjtë sikur këto 28 vite më pas. Kjo është ajo ideja kryesore e cila ata realizohet, por mirë po edhe me na treguar se një ish ushtarë është 3 lëndorë të Kosovës, e ka ndjenjen me pjesën e armëve, thashë më parë cilët na kanë shërbyer për me mbrojtje dhe për mbijetesë, mirë po edhe me tregu pak a shumë atë shënjesën e cilën mundi me gëzu edhe sa. Po provojmë, ndjesia nuk është e njëjtë për arsye se emocionet mund me kohë të njëjta, mirë po ndjesia është e veçantë për arsye se në fillet e para të organizimit të njësitë e ushtrisë qendrore të Kosovës ka qenë ndjenjë e jashtëzakonshme që rrollë edhe ndoshta kur më nuk do të mund të përshkruhet ashtu siç ka qenë atëherë. Mirë po është derë dhe kënaqësi ta provoj ndjesinë e gjujtjes dhe kryesisht kam dëshirë dhe ta godas shenjen që shumë godit atëherë. Na më herët e tregum veç edhe pak nëse mundem të vëmë këtë pjesën e armatimit që ka qenë shumë problem për me bart, thatë që me krah, me mjete primitive është bart atëherë në atë kohë armatimi. Çka nëse kish pas këtë lloj armatimi që patëm këtu në poligon ushtria qendrore e Kosovës? Me pas këtë lloj armatimi edhe paraferësisht të përafërt armatimin që kanë pas forcat armike, ushtarët e OQK-s të Itemullaku që kishin marrë pa asnjë problem, pa ndihmën e kërkuit. Seriozisht me llavoçka, me armë të deformume, o djem kanë ardhur armë me sigjima, jo me atë kanë ardhur edhe tytat e lakume automatik të poliçanit, nga vullneti i madh nuk i kanë kontrolluar veç bim sa më shumë armatim, ajo na ka kushtuar shumë në numër të ushtarëve, për arsye se ka qenë armë e papërdorur, s'ke mujt me shtin shfrytëzim. Shumë prej tyre krahasimi diametralisht është i pakrahasueshëm. Na ka mungu shumë armatimi, mirë po vullneti ka qenë i madh dhe më rëndësi është që sa të jem të lirë. Shumë ushtarë besa tregojnë që gjatë pritave që treguam më herët gjatë rrëfimit pjesën e parë që kur kanë ra, pikërisht kanë qenë ato armë të cilat as nuk kanë shkrep. Shumë e vërtet. Shumë bomba, shumë armë për shkak të vjetërsisë, demolimit tyre nuk kanë shkrep, edhe aty ka kushtuar me jetë që sot kem dëshmor plot që kanë ra, domethënë në pamundësi të shfrytëzimit të atij potenciali të armatimit që e kanë poseduar. Atëherë po vazhdojnë atë tek pjesa e gjujtjes. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Për mu shumë njëherë, ta këshyrëm, apo mujmë, a kem djesin si do herë ma parë. Besoj që ky fishek i fundit të mrajti, mirë po ata tjerët janë 10 që krejt, 19, edhe nuk ka këna, domethënë mirë jam, me shaj jam shumë mirë. Unë, zoti Skënder Huti, falenderoj shumë për rrëfimin e juaj, për gjithë ato të cilat i keni ndarë me emisionin DMS, për jetimet. Faleminderit edhe juve, i falenderoj edhe stafin e Riludit që na ka mundsuar domethënë ta realizojmë këtë narrativë dhe këtë përjetim timin mas 27 vite që është një përjetim i jashtëzakonshëm, po tregoj drejt, më keni kthyer në kohë. Edhe po më duket që djegri lufta OQK-s. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për juve. Të nderuar shikues, unë jam çlirimtar Morina, ju falenderoj shumë që na ndoqët, edhe mos harroni që e kaluara na mëson, por e ardhmja ndërtohet me paqe.